Çdo ditë 6 vjeçari Liam ulej mbi varrin e nënës së tij dhe përshpëriste të njëjtat fjalë rënqethëse. Ajo është ende e gjallë. Të gjithë mendonin se ishte thjesht dhimbja e një fëmie që nuk pranonte humbjen, derisa një ditë një huaj vendosi ta dëgjonte. Ajo që zbuluan brenda atij arkivoli nuk ishte thjesht një trup, por dëshmia e një krimi aq të tmerrshëm sa do t'ju ngri gjakun në vena. Çfarë ndodh kur e vërteta varroset e gjallë nën tokë? Qëndroni me ne deri në fund, sepse kjo histori do t'ju bëjë të dyshoni në gjithçka që dini për lidhjen mes nënës dhe fëmijës. 6 vjeçari Liam Norton vizitonte varrin e nënës së tij, Hazel, çdo ditë dhe përshpëriste. Ajo është ende gjallë. Të gjithë mendonin se ishte thjesht dhimbja e një fëmie, derisa një ditë Alex Evans kaloi aty pranë. Ai dëgjoi djalin, u ul pranë tij dhe diçka në bisedën e tyre e preku deri në thellësi të shpirtit. Liam i tha se nëna e tij nuk mund ta zinte gjumi duke i dhënë makinës. Ajo ishte shumë e kujdesshme. Ai ndjente se ajo ishte diku afër, se ajo po e thëriste. Ai tregoi për njerëzit nga puna e saj, zotin Hartman dhe zonjën Eiler, të cilët sipas tij gënjyen. Ai nuk e pa trupin, nuk u lejua t'i thoshte lamtumir. Alexi ndjeu një ndjesi ankthi që nuk e la edhe pasi u largua nga varrezat. Alexi ishte një miliarder, themeluesi një kompanie fillestare të suksesshme dhe një burr që rrallëherë prekej nga diçka. Por ky djali kujtoi veten e tij. Dikur edhe ai kishte mbetur pa nënë. Ai filloi kërkimet. Fillimisht shkoi në qendrën ku punonte Hazel. Përgjigjet ishin të thata dhe të kujdesshme. Stafi dukej se dinte më shumë se sa po thonin. Ai gjeti Tinën, shoqen e Hazelit, e cila konfirmoi se Hazel kishte frikë. Ajo vuri re se pacientët të cilëve u jepej statusi DNR vdisnin shumë shpejt. Hazel mbante një fletore, data, iniciale, vëzhgime. Ajo tha se do të nxirrte të vërtetën në dritë. Një javë më vonë ajo vdiq. Pa lamtumir, pa varim. Trupi u fshe. Gjithçka ishte shumë e pastër, shumë e rregullt. Edhe certifikata e vdekjes dukej e huaj. Firma e mjekut ligjor ishte aty, por nuk kishte autopsi as raport. Alexi gjeti Carl Newmanin, atë që kishte nënshkruar. Ajo po menjëherë nervoz. Më thanë që gjithçka ishte rënë dakord nga lart. Nuk doja probleme, thjesht firmonsa. Pjesët e puzzlit bashkuan kur gruaja e Hartmanit, Maria, gjeti një shënim ku lexohej: DNR u dorëzua. Nuk kërkohet kontakt me familjen. Veprimi përfundimtar u konfirmua. Data 2 ditë para vdekjes së supozuar të Hazelit. Maria ia dha shënimin Alexit dhe tha: "Nuk mund të hesht më. E dëshiroja atë si person. Ajo kujdes për nënën time në javët e fundit të jetës." Një gjykatës me të cilin Maria kishte punuar dikur në një çështje të etikës shëndetësore dha një leje të heshtur por të rëndësishme për zhvarrosje. Gjithçka u organizua fshehurazi nën pretekstin e një gabimi administrativ. Gërmimet u kryen herët në mëngjes para agimit. Pa gazetar, pa fjalë të mëdha, vetëm njerëz të besuar dhe doktoresha Helena Bishop, një patologe ligjore e njohur për pakorruptueshmërinë dhe përpikshmërinë e saj. Ajo qëndronte pranë varrit të hapur duke mbajtur doreze dhe një elektrik dore në dorë si një kirurg në sallën e operacionit. Kur u hap kapaku e arkivolit, gjithçka heshti për një sekond. Brenda kishte një heshtje të rëndë jo vetëm fizike, por morale. Ishte sikur vetë vdekja po mbante frymën. Kapaku ishte i gërvishtur nga brenda. Jo një, por shumë vija të holla, si gjurmë të një lufte të dëshpëruar. Veshja e brendshme ishte grisur në disa vende. Dy thonje ishin thyer në bazë, sikur personi kishte gërvishtur dhe luftuar në pafuqishmëri. Kishte grimca të izoluesit nën thonje. Kishte gjurmë gjaku dhe djerse në pjesën e brendshme të kapakut. Doktoresha Bishop e kaminoi trupin dhe me saktësi kirurgjikale. Asnjë lëndim i madh, asnjë thyerje, asnjë nxjerrje tipike për një përplasje, vetëm nxjerrje në kyçet e duarve, vetëm gjurmë të hipoksis. Trupi fliste pa jetë. Hazel vdiq në arkivol. Ajo vendos atje gjallë. Kur doktoresha Bishop unë ngrit, zëri i saj ishte i dobët por i vendosur.
Ajo nuk vdiq në aksident, ajo u mbyt. Dhe duke gjikuar nga dëmtimet, ajo u zgjua në arkivol dhe u përpoq të dilte. Aleksi qëndronte pranë me duart e mbledhura grusht. Ai qëndroi në heshtje, por diçka ndryshoi në fytyrën e tij. Nuk ishte surprizë, ishte tërbim i qetë, i pjekur. Ai e dinte, por tani kishte prova. Aleksi ja dha raportin Liamit në oborrin e strehimorës. Djali i mori fletët e letrës me të dyja duart, sikur të ishin diçka e brisht dhe e shejtë. Ai ul në bank, shpalosi letrat dhe gishtat e tij rrëshqitin ngadalë mbi rreshta. Ai lexonte në pashpërim, sikur po fliste me dikë të padukshëm. Nuk kishte surprizë në vështrimin e tij, vetëm konfirmim të qetë. Ai tundi kokën sikur çdo fjalë përputhej me atë që kishte ditur gjithmonë. Aleksi qëndronte anësh, pa ndërhyr, por duke vëzhguar fytyrën e djalit. Ajo mbeti e qetë pothuajse si e një të rituri. Kur Liami mbaroi, ai i palosi me kujdes faqet dhe i shtrëngoi para gjoksit, sikur po i mbronte nga era. E dia, tha ai me një dridhje të lehtë, ajo nuk do të dorëzohej. Ajo nuk mund të ikte thjesht ashtu. Më vonë Aleksi mbajti një fjalim publik në një aktivitet bamirësie ku vet Hartmani ishte planifikuar të fliste. Ai e ndërpreu atë, tregoi dokumentat, provat. Njerëzit e dëgjonin në heshtje kur ai tha. Ajo ishte gjallë kur e futën në tokë. Dhoma u ngri. Maria qëndroi pranë tij dhe tha: "Burri im dinte gjithçka, i pash dokumentet." Ai nënshkroi ato. Arrestimi u bë pa asnjë zhurmë. Hartmani u shoqërua jashtë aktivitetit. Ai nuk tha asgjë. Më vonë, në gjykat ai u përpoq të justifikohej. Mendova se ajo nuk do të ishte në gjendje të rezistonte presionit. Nuk e dija që ajo do të zgjohej, por kjo nuk ishte mjaftueshme. Dënimi, 27 vjet, pa mundësi lirimi me kusht. Guri i varrit të Hazelit është zëvendësuar, tani thot. Hazel Norton, nën infermiere, kërkuese e së vërtetës. Liami vendosi një shënim në tokë aty pranë. Mami, unë të dëgjova. Tani edhe ata. Pas disa ditësh Liami u shprëngull me Aleksin. Ai nuk e thëriste babi, por një ditë në verandë, ku po pinin kakao, ai tha: "Këtu është qetë, sikur edhe mami po na shikon." Aleksi tundi kokën. Ndonjëherë ata heshtin së bashku dhe kjo heshtje ishte një ilaç. Një ditë në shkollë në orën e artit, Liami vizatoi një pemë të madhe dhe të gjerë me rënjë që shkonin thellë në tokë. Në qendër të saj ishte një zemër e rrethuar nga vija drite. Kur mësuesja e pyeti se çfarë kishte vizatuar, Liami u ngrit, eci drejt dërasës dhe u përgjigj qetësisht: "Kjo pemë rritet nga e vërteta. Ajo jeton, edhe nëse nuk shihet. Zemra nën tokë është ajo që nëna ime më la, dhe tani ajo rritet brenda meje." Klasa heshti, edhe ata që zakonisht ishin të shprëndar, po dëgjonin. Mësuesja nuk I mbajti dot lotët. I u afrua Liamit. E ra humbi shpatulla dhe I tha: "Faleminderit që e ndave këtë me ne." Në mur, pranë punimeve të tjera, vizatimi I Liamit mbeti I varur më së gjati. U bë më shumë se thjesht pjesë e një ekspozite shkollore. U bë një kujtesë se e vërteta, edhe e varrosur, mund të lëshojë rënje dhe të rritet në diçka më të madhe. Të dashur shikues, a mendoni se ekziston vërtet një lidhje e tillë mes nënës dhe fëmijës? Ju lutem na tregoni në komente, dhe nëse ju pëlqeu kjo video, bëni like dhe abonoheni në kanalin ton. Mirupafshim.